Tek sistemi i drecis. Ka ishën sot për këtë rezoluta e Parlamentit Europian që në ka dhenë një shtys të radhës. Ka shqecim për futjen e duar të politikës në sistem. Dhe në fakt është diskutuar dhe folur për një inisiativ që vjen nga mazhoranca për të cunguar kompetencat e spak se të akon shpërdorimit të detyres. Një loj amnistien e të drejtim që do thoshtë të cungim i kompetencave të spak. A keni dëgjuar dhe a keni informacione në këtë drejtim dhe a do tjeshtë e kjo një shbërje e spaku dhe reformës për cilën ka që shumë u folë dhe u investua, ju në fakt jeni dhe jurist dhe ju takon të merë një peshë në fjales të këtë diskutim. Kjo të regon që po u afrohet armiku të portat. Kjo Amnisti për vete? Që, kjo të regon qartësisht që po bjen kalat një nga një dhe po afrohen të në nëmbre Kjo do të thot që spaku po punoka. Po e kanë të kotë, unë besoj që nuk e ndalin do të të, sepse as kush nuk e kanë ndalur do të qlirimin e popujve ku i ka ardhë koha që të ndodhi. Shqipëria ka vojtë bolë, ka 32 vite që i kjetë zvarë, sigurisht që ka dhe hapa pozitiv në këto 32 vite, por në totalin e vetë me mundësit që ka vëndion, ka 32 vite që nuk është aty ku duhet që edhe për këtë do mene në përgjësi ata që duhet marë dhe marja në përgjësi në, në kupton përgjësi ligjore, po dhe atë historike. Se dhe ata që do i shpëtojnë ligjore, si eshe bindur që nuk do të i shpëtojnë do të historike për dëmin që i kanë shkaktuar popullit vetë. Duke se besoni tek logarithënja para drecis dhe logarithënja para historis. Po, unë besoj të të dyja, besoj të logarithënja para drecis, dhe si shpo duket ka hapa serios në këtë drejtim, unë kam që më pro reformës në drecis gjatë gjithë kohës, me gjithë problemet që ja ka pas, po nga anë tjetër, besoj dhe të logarithënja për bau vetë popullit, pra qytetarve, sepse një ditë qytetarët e këtivëndi do të shkëputen me vot nga ata cili kanë bajt pengë që thotë, besoni të këndëshku shmëria që ata do të bëjnë duke ushtruar thot, drejtën e votës. Që do të thotë, mos të shikoni si gangster tani, kur të shkasë këmba e mos të jenë më në pushtet, i pjesë të tyre do t'i ishosh që do ecin si në duke par nga pas me kokën pas nga frikët. Problemin i diskutuar shumë është për dëmet koleterale që lënë për sako në pushtet. Dëmet ka ndodhur, unë nuk bëj pjesë të ata që qajnë për çka ndodhur, unë bëj pjesë të ata që angazhojnë për të bërëndushimit. Sepse historia, unë ndjek un historinë, më mëson historia botrore e komeve të tjera dhe ne nuk kemi ndryshën nga tjera. Historia thot që ka ardhur momenti këthesës? Historia klesin. thot që gjdo popu në një moment caktua ka bërë ndryshimin e mathë dhe ka marrë kthesën, dhe kjo do ndodhë dhe me ne, këti eshe bindur për këto.